Partia Demokratike dhe ka përgatitë për ndjekë me shtetësim të gjithë qeverisin e qeverisë të Rama për përgatitën për gjithë Shqipërinë. Sot, si pas statistikave që kemi ne, nga njerëzit të cilët kanë ardhur pranë zyrave të PD-s, por edhe më të tjerë, njerëz të thjeshtë, rezulton se rreth 30 punonjës, po jo vetëm drejtues, por edhe punonjës të thjeshtë, janë larguar pa motivacione nga puna, me arsye timit, në thonjë se sepse janë anëtar të Partisë Demokratike, se i ka dhënë Partia Demokratike. Për ne kjo është një shqetësim shumë i madh. Nuk është shqetësim, do më thëmë, sepse këta janë njërës profesionistë që janë larguar, por dhe njërës të thjeshtë, punojës që kanë 10 vjetë në punë, 15 vjetë, për drejtuesit ju them që janë njërës profesionistë, njërës të cilët në pushës, të cilët kanë qenë si mjek, ekonomist, inxhinier, të cilët Partia Demokratike, vërtet, gjatë qeverisë së saj, qeveria e Partisë Demokratike, i ka zgjedhur dhe kanë qenë me drejtues. Janë me universitete shtetërore, të mbaruara me rezultate shumë të mira, të dhënë provë në fushat përkatëse. Ne jemi edhe ne gjatë qeverisë së Partisë Demokratike, kemi thënë domethënë që të bëhen lëvizje për njerëz të cilët nuk kryejnë punën e tyre në institucionin cilët janë, dhe vetë Partia Demokratike Dega Bogadic ka ndryshuar në rastet ku i ka parë të arsyeshme të cilët nuk, por jo me arsye timi që nuk e imi, largohu, dhe ne kemi treguar domethënë. Besoj se edhe alati ton, që ishte deri dje i partisë LSI-a, nuk ka patur lëvizje, nëse është larguar do një me arsye timin që ishte drejtues, por nuk ka thënë ik në rrugë.